Ndërkohë, një ditë më parë, në adresë të kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić, mbëritën dy letra nga kancelari Olaf Scholz dhe presidenti Emmanuel Macron. Kancelari i Gjermanisë dhe presidenti francez i kanë shkruar kryeministrit Kurti ku i kërkohet që t'jetë i gatshëm për vendime të vështira për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Tensionet e kohëve të fundit kanë treguar se hapat konstruktiv në rrugën përpara janë urgjentisht të nevojshëm në nivelin praktik dhe politik, prandaj ne kemi ngarkuar me punë këshilltarët tanë të politikës së jashtme dhe sigurisë për të mbështetur direkt Miroslav Lajçak në përpjekjet e tij. Propozimi ynë është që këshilltarët të bëjnë një vizitë të përbashkët me Miroslav Lajçak në Kosovë dhe Serbi në mënyrë që të gjejnë opsionet që procesi të lëvizë përpara shpejt. Shpresojmë shumë që kjo iniciativë do të ketë interesin dhe përkrahjen tuaj. Është kjo pak a shumë letra thuajse e një që i është dërguar edhe presidentit Aleksandar Vučić nga Scholz dhe Macron, të cilët kanë ngarkuar pra dy këshilltarët e tyre për politikën dhe sigurinë për të bërë pjesë e procesit të negociatave mes dy vendeve. Për këto dhe tjera zhvillime do të bisedojmë në vim, do kemë në lidhje të drejtë për drejtë analistin Agon Maliqi dhe nga Kosova gazetarin ton Kosovë Gjoci. Zoti Maliqi, Kosovë, përshëndetje. Përshëndetje, Smaralda. Kosovë, cila është agenda dhe kur pritet të mbri anë Brnabić në Kosovë? Po, si që thate dhe jo paka shumë, ajo do të vizitoj tri qitetet veriore të Kosovës, pra bitë riftën e veriut, pastaj do tjetë në Lepo Savec dhe Zveçan, si pas agendës që kemi dhe që është publikuar nga zyra, ashtu quajtura zyra për Kosovë në qeverinë e Serbisë, ajo do të bëj disa vizita gjatë qëndrimeve në këto lokacione, duke përfshi kryesisht projektet cilat janë financuar nga Republika e Serbisë për sërbet që jetojnë në këtë pjesë të Kosovës. Fillimisht do të vizitoj disa familje për cilat qeveria Serbisë ka dhënë fonde për të rindërtuar apo ndërtuar shtëpit e reja për ta. Pastaj do të vizitoj edhe qendrën e parë multimediale në pjesën veriore të Kosovës që po ashtu është financuar nga Serbia dhe sigurisht akademin shpirtërore si që quajnë ata. Do të vizitoj edhe disa kisha e manastira që ndodhën anej edhe po ashtu disa bizneset vogla në këtë rast disa firma që mbahen nga serbet lokale atje. Në gjithë këto dëmon vizita e pritës që diskutoj dhe të shoh po them problemet e serbet e Kosovës që si pas tyre i kanë karshi qeverisë edhe shtetit Kosovës, pra si qëtate jo, edhe pse tashme dijet paka shumë qëndrimi, dëtoja gogja destruktiv i qeverisë e Serbisë, sa i përket asaj se qëfar qëndrimi kanë Serbet e Kosovës, karshi zhvillime në Kosovë, me gjithat në mesajin e saj, apo në njëftimin e saj, thuët se kanë arë për dërgu mesaje pace e stabiliteti, po që realisht nuk është let për të besuar. E kuptoj, Zoti Maliqi, cili është qëllimi i kësaj vizite të Anë Brnabić në veriun e Kosovës, në ato komunat në shumicë serbe? Mendoj se do ta kemi më të qartë synimin pasi të dëgjojmë mesazhet që ajo do t'i përçojë gjatë vizitës. Vlen të theksohet që kjo është vizita e saj e parë si kryeministre, domethënë në Kosovë. Vjen në një moment interesant ku domethënë në një farë dinamike të re në procesin dialogut ku pas javës e kaluar, ku arriti farloj marveshje, jo e shkruar, por të paktën gojore mes liderve për qështën e levizës së lirë, ku e kemi një moment të vogël shtensionimi, dhe mendoj që është një përpjekje për ta përshu një mesaj kështu të linjes më konstruktive, që në Serbia përpishë të ta përshoj kryesisht drejtuar për përëndimit. Më konstruktiva apo ti qartësoj serbët e Kosovës se nuk kanë ndryshuar asgjë në raportin me Kosovën pas ati vendimit? Mendoj se është të dyja bashkë, pra është të dyja bashkë, pra është një sinjal drejtuar përëndimit që Serbia është interesuar të vazhdoj, dhe më thonë, me politikën e marveshjeve, dialogut, po një kosisht edhe për qëtësimin e popullësisë lokale, cila ka qenë, dhe më thonë, mjaftë e tensionuar dhe ka filluar dalin aty dhe grupe të paknaqëra me qasën qeverisë të Serbisë. Pra është të dyja së bashku, mi për me gjithat nuk duhet të anashkallot dhe një fakt tjetër që një kosisht të kemi vizitin edhe rezultatet Kosovës në Luginë Preshevës. Po, por kjo interpretua dhe si një ndoshta atë që është folur më herët, ndo një shkëmbim teritoresh?
Jo detyrim, jo detyrimisht, unë e shoh më shumë si, në fakt që po koordinohen këto dy vizita, e shoh si një lloj përpjekje dyjapare për ta shtensionu situatën, për të kriju një raport pak më normal dhe një klim ndoshta më të favorshme për sfidat që po vinë përpara. Pra, kemi çështjen e targave, e cila domethënë në tetor fillon bëhet problematike dhe për cilën ka nevojë për një domethënë një zgjidhje për të mos ardhur në situatën e ngjashme si ajo me kartat e identitetit. Por edhe kemi dialogun e përgjithshëm, pra dialogun politik, dhe tani kemi një dinamik të re, qoftë mesazhet që vijnë nga SBA apo edhe këto nga Europa që ishin dje, që kërkohet prej palëve që më seriozisht të merren me dialogun dhe unë më e shoh këtë si një farë lloj përpjekje të dyja palëve që për ta shtensionuar situatën, për ta krijuar një farë lloj fryme ndoshta për dialogun politik. Kosovë, gjatë ditës së djeshme kam parë informacione të ndryshme në fakt sa i përket çështjes së ri regjistrimit për ndëshkime që janë bërë disa serbëve të cilët kanë ri regjistruar makinat e tyre, nuk e di nëse ka ndonjë informacion çfarë ka ndodhur. Esmeralda, veprime tila realisht kanë qenë të pritshme, nuk është se është hera e parë që ndodhin, paga shumë si datat e njëta kanë ndodhë sa herë në një formë apo tjetër serbët e Kosovës janë pajtuar ose kanë pranuar diçka të Kosovës. Më kujtohet se paga shumë reagime tila ka pas edhe atëherë kur janë ndryshuar targat nga targat e vjetra në KS, që kishim gjithë Kosova në atë kohë në kohën e unmikot, po ashtu edhe në kohën kur u pranuan letë njoftimet e Kosovës nga ana e Serbisë, sidomos në pjesën veriore, ka pas reagimet e tilla sulme ndaj njerëzve të caktuar, të cilët në një formë tjetër e kanë pranuar letë ose janë pajtuar me idenë që duan të jetojnë në Kosovë dhe duan të respektojnë ato që pak a shumë janë këtu ligjet, rregullat e shtetit që i ka. Kështu që deri diku kanë qenë të pritshme, ka pas lajme rreth asaj që një nga pjesëtarët e policisë së Kosovës, i cili po them, ndoshta ka qenë ndër njerëzit e parë që ka pranuar të bëjë një gjë të tillë, ka pasur i është ndezur një zjarr tek shtëpia e tij. Domethënë, pra po them, është diçka e pritshme, sidomos prej atyre grupeve të caktuara që pak a shumë zoti Maliçi i përmendi, që ndoshta ka qenë gjithmonë, po që kohëve të fundit pas vendimeve të qeverisë në farë forme u riaktivizuan pak më shumë dhe nga këto grupe, nga njerëz që janë pjesë e këtyre grupeve që zakonisht kanë pretenduar dhe ju ka konvenuar shumë më shumë destabiliteti se sa stabiliteti në atë pjesë, domosdo që janë përdorë edhe këto forma, jo vetëm tash, po edhe më herët, në mënyrë që ti friksojnë dhe që në farë forme ti ndalojnë serbët për të shku drejt, po them, veprimeve cilat edhe për ta do ta normalizojnë jetën dhe do ta lehtësonin shumë më shumë ndoshta se sa tash që edhe si veprim, po edhe si po them, edhe si formë është problematike shpeshherë për ta, edhe për të regjistruar makinat edhe shumë çështje tjera që lidhen konkretisht me shtetin e pavarur të Kosovës. Po. Zoti Maliqi, dje kemi parë letrën që ka mbritur në adresë të Zotit Kurti, por edhe te Zoti Vučić, po ndalem pak tek letra e Zotit Kurti tek detaj i parë në fakt, përgatituni për vendime të vështira. Një gjë e tillë e kemi lexuar edhe në letrën që presidenti Biden i ka dërguar presidentes Osmani, po kështu edhe sekretari Blinken. Çfarë është vendimi i vështirë që duhet të përgatitet qeveria e Kosovës, politika e Kosovës, shoqëria e Kosovës, të gjithë, se është një vendim që prek gjithkënd? Mendoj që po e shohim një përshkallëzim të angazhimit diplomatik, pra po futemi në fazë ku brenda, do të thonë, vitit të ardhshëm, dialogu futet në binar të temave shumë më serioze dhe këtu e kemi dëgjuar veçanërisht ambasadorin amerikan Hill në Beograd, duke ju referuar një frazë që po e përsërit vazhdimisht, ai thotë. Mirë, do të shkojmë dhe më vështirë përfundimtare, por si do ta rregullojmë çështjen e serbëve të Kosovës? Ai lënë kështu të përgjithshme, do thotë. Mendoj që insistimi perëndimor drejt Kosovës është që të ofroj zgjidhje, rrugdalje, se çka do të bëhet me asociacionin, të cilin Kosova e ka miratu në kuvend, për cilin është pajtu, pra ka, është, tani është realitet kushtetu si Kosovës, të si tesis për para, të ofrojnë do një zgjidhje për atë, pra nëse flitet për Kosovën dhe për vendimet e dhimshëm, sepse njëtën frazë e kam përdorë në dhe letën Drajë Vučićit, atër për Kosovën kjo do t'je tema dhe kjo është asociacion me kompetenca ekzekutive, asociacion
thjesht për të mbledhur komunat e Kosovës, ndoshta ashtu siç janë komunat me shumicë shqiptare. Mendoj se tani jemi në një fazë ku edhe në perëndim ka një mirë kuptim për problematikën që mund ta sjellë në ndonjë asociacion me fuqi shumë të mëdha. Çështja është se në Kosovë çfarë do asociacioni është problematik për shkak të pse fjala e si e tillë është një farë forme toksike politikisht, veçanërisht për kryeministrin Kurti. Zajed Mica. I cili ka qenë më i zëshmi kundër asaj, kështu që do të jetë vështirë që në Kosovë të miratohet çfarë do lloj asociacioni, me çfarë lloj fuqish për shkak të imazhit edhe domethënë i cili është ndërtuar mbi asociacionin se çka se çfarë lloj ndikimi mund të ketë ai në rendin politik të Kosovës. Po ndoshta e ka te i kalu zoti Kurti këtë pikë edhe kur ul me presidentin Vučić pa kërkuar falje. Mendoj se ja, ajo që ndodhi javën e kaluar u perceptua një lloj një farë forme si fitore psikologjike të paktën e Kurtit në atë betejën me Vučićin. Në të njëjtën kohë edhe këto vizitat në Preshev tash pra një farë forme Kurti po i fiton ca kredit dhe legitimitet në dialog të paktën për elektoratin e vet, nëse jo për edhe opozitën edhe kritikët e tij. Që një farë forme ndoshta i japin hapësirë që të vazhdojë të negociojë edhe për këto tema e tjera, okay. Por megjithatë do të jetë një diçka do të nevojitet një akrobacion pak më i madh dhe më i vështirë për kryeministin Kurti rreth çështës së asociacionit, sepse është çështja për cilën ai është, domethënë, është arrestuar, ka hedhë gaz lëstjes në parlament, dhe është çështja mbi cilën e ka ngrit një farë forme vetën në pushtet. E kuptoj. Kosovë, dy këshilltarët politik dhe të sigurisë të kancelarit Scholz dhe presidentit Macron. Ka ndonjë informacion kush janë këta, sa e njohin, kanë qenë të përfshirë më përpara në çështjet e rajonit apo të Kosovës apo të Serbisë, i njohin të dy vendet? Them drejten, Esmeralda, nuk është se kemi informacionet e detajuara, të paktën edhe marë parasysh edhe nga emnat që i pom, sepse si që dim ne kemi pas disa të dërguar qofë nga Gjermania edhe nga vendet tjera, realisht nga Franca, nuk është se ka pas në një person të emruar si përfaqësues ose ai dërguar për Ballkan, por që realisht edhe për Kosovare deri diku janë emra të rinj. Se sa e njohim Ballkanin, unë duhet besoj që edhe zoti Macron dhe zoti Scholz nuk do të angazhonin njerëz që nuk e njohin situatën këtu. Megjithatë, besoj edhe mendoj se këtu hapa që janë bërë nga dy liderët evropian thonë goxha shumë, ndoshta edhe për shtimin e angazhimit, por edhe për rritjen e presionit ndaj të dy paleve në Kosovë, edhe në Serbi në këtë rast. Do të ndërlidhesha pak a shumë edhe atë që tha zoti Maliqi, edhe këto vizita edhe pajtimi që e patën të dy vendet, ndoshta marrë parasysh se dikur nuk është paramenduar fare ose janë ndaluar qysh në kufi vizitat e tilla nga të dyja shtetet, ndërsa tani aq me lehtësi po ndodhin dhe realisht po ndodh nga vetvendosja e cila është në pushtet dhe ka qenë një ndër partit ndoshta që ka kundërshtuar më shumëti vizitat e tilla, qoftë edhe të zyrtarëve shumë të ulët dhe jo me të kryeministra apo presidentve. Ndoshta deri diku edhe kjo thot goxha shumë dhe unë duhet besoj që edhe këta dy persona, ta dy zyrtarë që janë angazhuar, do të ndikojnë që dialogu, procesi të ecë sa më shpejt dhe besoj që kjo është edhe qëllimi realisht edhe i bashkimit të vjen, po edhe i SBA-ve marrë parasysh të angazhimit që ka pas kohëve të fundit, prej kur edhe ndodhi marrveshja për dokumentet e udhëtimit e pastaj edhe për targat. Po, zoti Maliqi, kemi dy këshilltarët, pra këshilltarët për politikën dhe sigurinë, nuk është se janë të specializuar vetëm për Ballkanin, por edhe më gjërë. Por nga ana tjetër Gjermania kishte edhe një të dërguar më parë për Ballkanin. Kemi edhe një të dërguar Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kemi një të dërguar të Britanisë së Madhe. Nuk janë bërë ca si shumë të dërguar. Çështja është do ta kuptojmë pak se këta e kanë një rol tjetër. Nuk e kanë në portfolin e tyre të Ballkanin drejt për drejt, mirë po mendoj se rëndësia dhe e përfshirjes së tyre është ata mesazhi i tyre është se ne mund ta ngrisim të çështjet e huaja në nivelin më të lartë. Pra ju kemi në radar të çështjeve më të larta. Dhe nuk është hera e parë që këshilltarët e afërt të prezidentit francez dhe kryeministrës gjermane
Asta s-a kohë zonja Merkel kanë qenë të përfshirë edhe në vitin 2019, madje pikërisht Emmanuel Bonnet ka qenë atko i kryetari i Macronit. Edhe ata kanë ardhur në vizita të shpeshta në Prishtinë dhe në Beograd dhe e kanë pas një lloj linje të drejtë për drejt mes liderëve. Pra këta e sjellin peshën politike dhe premtimin e angazhimit të vetë liderve, pra, dhe jo ndoshta nuk janë në mënyrë operacionale të angazhuar me siç është emisari Sarrazin i Gjerman, me çështjet e përditshme të Ballkanit, por e kanë piketuar çështën Kosovë-Serbi dhe në letër thuhet specifikisht që është çështja më e ndjeshme dhe më e rëndësishme në Ballkanin perëndimor dhe ju çojnë mesazh politik liderve që ne jemi dera juaj drejt Macronit dhe Scholzit nëse jeni të gatshëm për të shkuar në marrëveshje dhe pra është më shumë mesazh i që rithekson peshën politike që i jep Franca Gjermania këtij momenti. Pra të dy këto liderë, themi dhe Scholz dhe Macron, Scholz në fakt duhet thënë se ka ecur edhe më tej me artikulimin njohje e ndërsjellë të dy vendeve, që më përpara të paktën unë nuk e kisha dëgjuar nga kancelaria Merkel, po shtrojnë rrugën e asaj që presin të gjithë marrëveshjes finale? Absolutisht, të paktën e kanë nuhatur një ndoshta një mundësi, e shohin se ka ndoshta hapësirë, dhe po e ofrojnë atë peshën e vetë politike për të ndihmu procesin, po jo vetëm për të ndihmu, po një farë formë është edhe formë presioni, sepse aty rithekësohet që kjo është çështje sigurisë më gjithë evropiane, theksohet lufta në Ukrainë si, dhe brishtësia e Ballkanit si rezultat, pra është presion, është edhe një farë formë shtrirje dorës për ofertë për ndihmë, një farë formë. Presion për të përdorë momentin. Por të presion, pikërisht po. Zoti Maliqi, Kosovë, faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit, kanë si.